Në Shtetet e Bashkuara ka nisur këtë javë gjyqi kundër Martin Shkrelit me Komision Federal Tregtar dhe disa shtete që kanë paditur themeluesin e Viera Pharmaceuticals për bllokimin e versioneve të përgjithshme të ilaçit që shpëton jetë daraprim. Gjykatësia e qarkut në Shtetet e Bashkuara Dennis Code e nisi seancën duke e quajtur rastin si shumë të rëndësishëm ndaj publikut. Shkreli, që po vuan dënimin me 7 vite burgim për mashtrim të letrave me vlerë, nuk ishte prezent. Komisioni Federal i Tregut dhe shtetet kanë akuzuar Shkrelin për krimin në një skeme të jashtëligjshme për të blerë daraprim dhe siguruar një monopol ndaj ilaçit në mënyrë që Viera të mund të rriste çmimin në $750 për tablet nga $17.5, një lëvizje që e bëri famkeq Shkrelin në vitin 2015. Ilaçi trajton toksoplazmozën, një infeksion parazitar që kërcënon njerëzit me sistem imunitar të dobësuar. Viera, e themeluar në vitin 2014 me emrin Turing Pharmaceuticals, bleu daraprim nga kompania Impax në vitin 2015. Komisioni Federal dhe shtetet dyshojnë se kompania më pas parandaloi kompanitë përgjithshme që të marrin mostra për të zhvilluar versionet e veta të ilaçit dhe më pas arriti një marrëveshje me furnitorin e vetëm të ingredientëve aktiv të ilaçit, duke parandaluar shitjet ndaj konkurrentëve. Paditësit thonë se veprimet e kompanisë shkelën ligjet federale të konkurrencës dhe cënuan pacientët. Viera dhe ish ekzekutivi Kevin Mulady shlyen padin kundër tyre javën e kaluar. Marrëveshja bën thirrje Viera të paguajë fillimisht një shumë prej $10 milion plus $30 milion për gjatë 10 viteve, ndërkohë që ndalon Mulady nga shumica e roleve në industrinë farmaceutike për 7 vite. Shkreli u dënua në vitin 2017 për mashtrimin e investitorve në dy fondet investimit dhe prej përpjekjes për të nxitur çmimin në bursë të një tjetër kompanie të barnave që ai drejtonte, Retrofin.